Të dielën e dytë të periudhës së kreshmëve të Krishtlindjeve, Kisha Ortodokse u kujton besimtarve të saj përgjegjësinë që duhet të kenë ndaj porosive të Perëndisë. Kisha u kujton besimtarve gjithashtu dhe realitetin e jetës së përjetshme. Ungjilli që lexohet sot në Kishat Ortodokse transmeton disa mesazhe shumë të rëndësishme, duke i ftuar të gjithë njerëzit të respektojnë dhe të ruajnë ligjin shpirtëror dhe social. Brenda një hamullie mendimesh, një djalosh i ri takohet me Zotin Krisht dhe pyet: "Mësues i mirë, çfarë duhet të bëj të trashëgoj jetë të përjetshme?" Përgjigja e Zotit ishte shumë e qartë: "Ti i di porositi," i thot Zoti Krisht. "Mos shkelkuror, mos vrit, mos vill, mos jep dëshmi të reme. Ndero atin dhe nënën tënde." Këto përgjigje kanë vlerë universale dhe diakronike. Këto përgjigje kanë vlerë edhe sot dhe përbojnë gurin e themelit për çdo legjislacion në çdo vend të botës. Krishti nëpërmjet këtyre përgjigjeve përpiqet të ndihmojë të riun e pasur, por dhe çdo njeri, që të kuptojmë se cili duhet të jetë standardi i mirësisë. Kisha i fton sot njerëzit të mbledhin thesar në qiell dhe kështu të trashëgojnë jetën e përjetshme. Mesazhi që besimtarët morën ditën e sotme është se çdo i krishter duhet të jetë një lambadar që ndriçon ambientin e të cilin jeton. Ky është dhe kuptimi i lambadarit që të krishterët marrin ditën e pagëzimit. Çdo i krishter duhet të jetë i përsosur siç është Perëndia. Këtë porositë dhe thot Ungjilli.